Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Shpërblimi i besimtarit dhe mosbesimtarit në ditën e gjykimit. Allahu i lartësuar thot: këta janë dy kundërshtarë, grupe kundërshtarësh, besimtar dhe jo besimtar, që janë zënë rreth Zotit të tyre, e atyre që nuk besuan u qepen rroba prej zjarri, e u hudhet uji i val mbi kokat e tyre, që me atë u shkrihet krejt çka kanë e barqet e tyre, edhe lëkurat. Pra ata janë edhe kamxhikët e hekur, sa herë që përpiqen të dalin prej tij nga vujtjet e padurueshme, thehen në të përsëri, u thuhet: vune dënimin me djegje. E ata që besuan dhe bën vepra të mira, Allahu i vendos në xhenet, në për të cilin rrjedhin lumenj, aty stolisen ata me radhë të artë e me xhivahir, e petkat e tyre janë të mëndafshta. Dhe ata janë që u udhëzuan me fjalët më të mira dhe u udhëzuan në rrugën e lavdishme. I lartësuar e Allah gjithashtu thot: ata që nuk besuan dhe vdiqen si jo besimtar, asnjërit prej tyre nuk do të pranohet për kompenzim, qoftë edhe plot faqen e dheut ari. Ata i pret dënimi dhëmshëm dhe për ta nuk ka ndihmëtar. Surja 3 ajeti 91. Atë dënim u adham atyre për shkak se nuk besuan, nuk ishin falendërues, e ne nuk dënojmë tjetër kë përveç mohuesit, mos falendëruesit. Surja 34 ajeti 17. Imani është të vërtetuar të fortë dhe fuqishëm të Allahut, të melekëve të tij, librave të tij, dërguarve të tij, ditës së gjykimit dhe kaderit, përcaktimit, frytit të besuarit të tillë janë veprat e mira. Andaj besimtarin e presin shpërblime të mëdha, padyshim që ai do të ketë mirësi në këtë botë dhe në botën tjetër.